Olimpia! Forza penalty. Harry Kane, 3-0. 3-0 Bayern Munich. Detta är specialist. Harry Kane gjithë sina bolës në rrugë. Kane gjithë sina bolës në rrugë. Luciana, Júnior, Gabon tu Pailha, Montenegro, Dominé, knockout is final. Что там важно? Sergej, të bëjnë me Keqek. 5 vite të fundit Inzaghi ka dalë 5 herë në Keqek. Skandal? Keqek ka dalë me flokë, me pantallonat crisp. Tashmë për këtë fitore Pilse 3-0 të Bayern Munich përballë Bayer Leverkusen. Nisim me njëherë diskutimin sepse në fakt prisim një Bayern pak më të kujdesshëm, ndoshta qënë edhe kaq performues në shkëlqyer, por gjithsesi sot tregoi forcën e vërtet të fuqisë bavareze. Apo jo Xhaxha? Vërtet është, po për te forcë. Bayern prisa më shumë edhe nga Bayern Leverkusen. Pam Bayern që dominoi nga fillimi deri në fund ndeshjen, me plot merit e fitoi me një rezultat thellë, duke hedhur një hap të rëndësishëm për mos të sigurt për më tej, duke pasur parasysh potencialin që ka këtë skuadër. Shameti, në një minutë performanca e Bayernit. Sot të tregoj që Leverkusen që në stilës të Leverkusen. Edhe në vështirë sepse në të tilla kompeticione dhe të kesh eksperiencë në rezultatet që kanë eksperiencë, por për të përballuar skuadra me këtë histori të tilla kompeticione që shkojnë. Pra është ai rezultimi që historia ka ndonjë në shkollë dhe në atë vit si shpesh në Champions League. Mendoj që Leverkusen në momentin e është për Europa League, që mund të bëjë diferencë. Po në të tilla kompeticione besoj edhe të tilla është edhe larg dhe nuk e ka forcën e duhur. Një fitore Pilse skuadrës së Bayernit që hedh një hap të sigurt, mund ta themi këtë drejt fazës çertfinale të Champions League. Patjetër, përveç këtë ndeshje deri në fund, më shkon në mend që luan Ustaj me Çerakun apo njëstin në
që Liverpooli vetëm zëmë si për Bayern Muniu, Qerak nuk mund të do ta kapërcej atë mentalitet në rëndësinë e manevrës, në përbërje, që ta rishë nivelin e shtilavë të kishtë të atë të tejë. Ato janë munduar Liverpooli të bëjë diçka, Liverpooli profesion një qytet të vogël, një stadium pas 30.000 tifoz, natyrisht nuk është se është dominant në këto vite të fundit, ka një merit sa garantë që e ngritë të skuadrëve, të formoj bilete, distinktri që ndroj edhe hoteli për natyre, e që asistuar në të fundri, janë të kohë të mirë të kohë, për kupën e fondit të Europës, ata mund të jetë, që se aty në teksion shumë të matë të finalin e të por përsëri për mua ka janë një skuadrë që më rinde pa suksesi i tyre, dhe papje solit që përpallën me Bayern, me ato që ata kanë frikë e shohë dhe notës, historia i puseshën solit dhe ati që ka investuar shumë. E vërtet, avokat futbolli gjerman është i paparashikueshëm, keni jep shanse Leverkusenit në ndeshjen e kthimit, apo është ajo që në fakt pak a shumë e diskutuam edhe këtu në studio Champions League, kostumi i Champions League-s i pak ngushtë aspirinave. Jo, diçka, ajo që më shpënjeu më tepër nga Leverkuseni dhe ajo që më bën që mendoj që Bayern që ka siguruar kalimin, se se dërgojë në një tjetër, është fakti që 3 golat janë 3 gabime, individuale, shumë, edhe goli që bëhet Xhelojës, edhe gabimi i portierit edhe penaltia, po do fuse edhe golin e parë. Këtu janë 3 gabime që tregojnë që lojtarët e Leverkusenit nuk janë gati